Miq të Publial, përshëndetje, ju njohi me horoskopin e dashurisë për muajin Mars, këto shenja janë më fatlume. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. Luani. Në Mars, Luanët i pret një dramë, por jo vetëm kaq, por dhe lotë të vërtet. Saturnit i pamëshirshëm do duhet të bëjë një hap përpara dhe fuqia e tij do t'i shtyp. Madje edhe konflikti më i parëndësishëm mund t'i marrë për masa gjigande. Megjithatë, një shkak i tillë ka nevojë për një spektator i cili mund të përfshihet mes miq, prindrit apo një njerëz të dashur për çdo veprim. Vendosja e marrëdhënieve në publik tashmë është gjëja e fundit. Ndoshta ju neutralizoni konfliktin duke shtypur një partner i cili mund të jetë një rrugë drejt për drejtë një krize.